po fillojmë. Unë sot pata kënaqësi. Shumë e rëndësishme për neve, për shkak se ne konsiderojmë që ekonomitë e vendeve të rajonit duhet me bashkëpunu duke pas parasysh masinë e tregut, një treg i cili nëse shikohet vetëm brenda regioneve ose brenda vendeve të caktuara është treg mjaft i vogël, prandaj ne sot po flasim gjithmonë më shumë për integrimet e tregjeve ose eliminim të barierave që mundsojnë qasje shumë më të avancume të kompanive, jo vetëm në tregun rajonal, po edhe në tregjet e treta. Ajo që është me rëndësi që e diskutum është iniciativa e shumë viteve, që kur ka qenë kryetar zoti Dauti në Odën ekonomike të Maqedonisë dhe Perëndimore për përmirësimin e lidhjes mes Kosovës dhe Maqedonisë në kuptim infrastrukturor. Ne kemi bërë progres shumë drejtim të Maqedonisë me autostradën që do të përfundojnë në fund këtij viti, mirëpo ajo që është mesazhi përbashkët është që duhet ketë shumë më shumë progres edhe themi lëvizje shumë më të shpejtë edhe nga ana e Maqedonisë të kemi një lidhje moderne, infrastrukturore, që nuk e shpejton vetëm qarkullimin e madrave, po edhe të ideve, edhe të shërbimeve, po edhe lëvizjen e njerëzve që është pashtu shumë e rëndësishme. Sot erdhëm edhe për një vizit urime, që kryetari të ri të Odës ekonomike të Kosovës, që urojmë post me rëndësi dhe kryerje të detyrave që i ka për para, shpresoj që bashkëpunimin mes odave tona nuk do të mungon, si që tha edhe kryetari, kemi mjaft pun për të bërë, mjaft pengesa, barjera, një ndër kryesore të është infrastruktura rrugore me Maqedoni dhe Hekurudha, që ne ndër vite po bojmë presion edhe nga ana jon, dhe shpresojmë që zëri jon dhe të depërton të politikë bërësit, dhe më në fund dhe të kemi edhe një rezultat në aspektin e infrastrukturës. Gjithashtu, aspekti tjetër që e biseduam është edhe inicimi i bashkëpunimit të ndërsjellët për ndikimin dhe hapjen e një terminali doganor në Jazhinc dhe mundësis apo qarkullimit të produkteve nga ana e Pologut, sepse kemi një potencial ekonomik mjaft të rëndësishëm në pjesën e Maqedonisë Perëndimore, ku produktet tona me një lehtësi më të madhe mund të deportojnë në Kosovë. Dhe si rezultati i këtyre aktiviteteve, shpresojmë që një bashkëpunim i tillë nuk do të mungon, dhe ne si oda ekonomike do të thotë diçka që bizneset të ndjehen më komod dhe produktet tona të jenë në të dy anët e kufinit.